Takimi ishte jashtëzakonisht i rëndësishëm për Kosovën në përgjithësi, si dhe për zhvillimin ekonomik në veçanti. Bonot e thesarit janë një mundësi e mirë e mobilizimit kapitalit financiar të diasporës. Ne gjithë e dimë që diaspora është një fuqi jashtëzakonshme ekonomike. Dhe sot ky prezantim e dëshmoj që me vërtet bonot e thesarit rubrikuzohet janë edhe të sigurta edhe atraktive për njerëzit këtu që jetojnë në Zvicër. Ne si bank jemi ndërmjetësues në shitblerjen e këtyre letrave me vlerë, po ashtu jemi edhe i takojmë tregut primar të emetimit të këtyre letrave me vlerë, pra domosdoshmërisht klientët duhet t'i blejnë këto letra përmes bankave komerciale dhe ne jemi njëra nga alternativat e tyre për këtë shërbim, kështu që sot këtu ja kemi shpreh këtë gatishmëri rjetit të bizneseve shqiptare në Zvicër që Banka për Biznes është e gatshme të jetë pranë tyre edhe në këshillimin e blerjes së letrave me vlerë, por edhe në ndërmjetësimin e shitjes së atyre letrave me vlerë. Unë sot bash një interesim të jashtëzakonshëm gjatë prezentimit që e bëri Ministri i Financave dhe përfaqësuesi i thesarit, kështu që jam shumë optimist që ky instrument do të depërtoj në këtë ambient. Gjithsesi, jam optimist. Faleminderit. Faleminderit për ju.